Befason ish deputetja, zbardh pazaret e fshehta, halli ti fle diku tjetër. Ky është miraku kryesor i Edi Ramës. E ndërsa Partia Socialiste ka propozuar hapjen e 2/3 të listave për të garantuar përfaqësimin e grave, ish deputetja LSI Silva Caka thotë se halli Ramës fle diku tjetër. Ky nuk është qëllimi kryesor i Edi Ramës. Nuk është ky problemi në hapjen që rekte listave, por ka disa detyrime për të shlyer kundrejt atyre që kam financuar ardhjen e ti në pushtet dhe kam bler votat për Partinë Socialiste dhe njërës të njohur nga bota e krimit. Kështë meraku kryesor i Edi Ramës, janë disa njërës që ai nuk do t'i fusë në votim për qytetarët. Ka thënë ajo.